Ekonomia globale është në prak të një luftet të dytë të ftot që mund të fshi për e bërë që nga rënja bashkimit sovjetik. Paralaj mërimi u bën nga Gita Gopinath, zëvëndës drejtoresha par menagjuese e fondit monetar në dërkomtar, ajo shtoi se fragmentimi për shpejtuar e ekonomisë globale në bloqë e rajnale të fuqis me qender në shtetet e bashkurat Amerikës dhe Kin, rezikon të shduk triliona dolar në prodhimin global. Gopinath theksoj se nëse ekonomia globale rëshqet në luftën e dy tëftot, duke ditur koston, mund të mos verifikohet një shkatrim ekonomik reciprok i sigurt, por mund të ndodhë një erozion i përfitimeve nga tregtia e hapur, duke para lajmëruar se bota ndodhet në një pikë kthese, ndërsa tensionet midis kombeve më të fuqishme përshkallëzohen, Gopinath u kërkoi qeverive të tërhiqen nga pragu dhe të punojnë së bashku për prioritetet e përbashkëta ekonomike aty ku është e mundur. Ndërhyrja e saj vjen në mes të një ngadalësimi të tregtisë ndërkombëtare që kur pushtimi i Rusisë Ukrainës në shkurt të vitit 2022 Nxitit tensionet para ekzistuese midis Shteteve të Bashkuara të Amerikës dhe Shteteve Evropiane në Perëndim dhe Kinës dhe Rusisë në lindje. Duke përshkruar dëmin e mundshëm nga një kolaps në tregtin midis dy blloqeve, të cilat janë të ndara sipas linjave të votimit të OKB-s për rezolutën e vitit 2022 për Ukrainën, Gopinath tha se ekonomia globale mund të presë të registroj humbje me vlerë rreth 2.5% të prodhimit të brendshëm bruto, ose afërsisht 2.5 trilion dollar, nëse tregtia midis dy blloqeve ekonomike eliminohet plotësisht. Megjithatë, në varësi të aftësisë e ekonomive për të përshtatur me ndarjet e reja në tregtin global, humbjet mund të arri në 7% të prodhimit të brendshëm bruto. Fragmentimi investimeve të huaja direkte në dy bloqe të përqëndruara në shtetet e bashkuara dhe kin, me disa vendet të mbetura të pa inkorporuara, mund të qoj gjithashtu në humbja fat gjate globale për e rreth 2% të prodhimit të brendshëm bruta. Flukset e trektis në dhe investimeve janë lëkundur vitet e fundit, mes një prishje të mardhënjeve midis disë disa prej ekonomimve më të fuqishme të botës, me rritin e politikave proteksioniste pas krizës financiare të vitit 2008, Si kunder përgjigje, kompanit kanë ushtruar presion për të shduku reziku në zingjire të furnizimit pas viteve të globalizimit të pakontroluar që nga rënja e murit të Berlinit, ndërprirja zingjireve të gjatë të furnizimit gjatë pandemisë e COVID-19 e ka përshpetuar procesin mes një valeria lokimit të burimeve dhe aliancave të reja, me bizneset që sigurojnë materiale kyçe nga furnitorët vendas ose nga ata të vendosur në kombe të lidhura politikisht. Qeveritë po shpenzojnë gjithashtu miliarda dollar për të nxitur rritjen ekonomike të brendshme dhe krijimin e vendeve të punës, ndërsa kultivojnë industri të gjelbëra për të luftuar krizën klimatike. Numri 2 i FMN-s vuri në dukje se disa prodhues të mëdhenj elektronik po për e zhvendosin prodhimin e tyre nga Kina në Vietnam, sepse shtetet e bashkurat të Amerikës kanë vendosur tarifa për produktet kineze, me gjitha të Vietnami i merë shumicën e imputeve të ti nga Kina.